Kjo në të ambulancë është makina e parë që mbushët me derivat në këtë pomë të re. Furnizimi makinës së spitalit të veriut të Mitrovicës është simbolik pasi që kjo pikë është një nga tre pompat e para të hapura në veri të Kosovës, si pronë e industrisë së naftës së Serbisë. Dobar dan. Këtë ceremoni e përcolli edhe emisari serb Marko Gjurić, ani se autoritetet kosovare i ndaluan hyrjen. Përfaqësuesi i Beogradit tha se ndan fatin e njëjtë me kryeministrin e Kosovës, i cili për të shkuar në veri të vendit javë më parë detyrua të ndjek rrugën malore, pasi që magistralen ia bllokuan serbët lokal. O Isa Mustafa, jam i detyruar që këto ditë të lëviz në për Kosovë, sikur Isa Mustafa. Nuk mendoj se gjithë kjo situatë i kontribon normalizimit të marrëdhënieve. Unë jam një njeri i lirë dhe Serbia është vend i lirë. Ne këtu e dim se si ruhen bazat e lirisë së njeriu dhe të lëvizjes. Gjurić që ka një porosi edhe për kryenegociatorën kosovare Edita Tahiri, e cila në ditë më parë ju ankua Brukselit, se funksionalizimi pompave të nisit në veri bie ndesh me frymën e dialogut Kosovë-Serbi. Kjo këtu është pompe brendit NIS dhe është e njëjtë sikur të gjitha pompat e tjera të saj në territorin e Serbisë. Këto pompa do të shesin derivate sërbe, sigurisht që kjo është krejt legale si aktivitet për kundër asaj që thonë në Prishtinë, sepse këtu kemi të bëjmë me kompani të regjistruar në të dy sistemet. Misafiri ilegal i veriut u deklarua edhe për ujdim për Telekomin, e cila nga kjo entje ja bëri të mundur Kosovës marrën e kodit telefonik. Sipas Gjuricit, të gjithë kjo i krijon mundësinë më të së serbe që të shtrihet në gjithë territorin kosovar.